Deputetja Mesila Doda largohet nga partia demokratike në një letër të a për postuar në rjetin social Facebook, ajo rendit arsyet e largimit nga radhët e demokratve. Do të ashpjegon se shumë nga qëndrimet e saj për qështit rëndësishme janë sulmua nga të djathët, dërko ajo konkretizon se pas votimit për eqen e imunitetit të deputetit Tom Doshi, ku grupi parlamentari partiz demokratike nuk mori pjesë në votim, u përjashtua nga fushata e tiranës dhe strukturat parlamentare, me urdhër të kreut të grupit parlamentar Edi Paloka. Largohem me keqardhe nga një parti që e kryuan bashk me student dhe pedagog 25 vjetë më parë, për që sot e shot të rrithë e me luar lërë kontekstit, boshtit dhe qëlimit politik për të cilën u kryua, ta shësh klientelizmi mbreti situatës e re dhe shpresoj fort që njerëzit politikë që ende po rezistojnë edhe për pak, të arrin të kthjellojnë individët përgjegjës për dëmin e madh që po shkaktojnë. Shprejt Doda, më të ja jo shpjegon, ka ndodhë shpesh që qëndrimi i mbajtu prej meje për qështje të rëndësish si armët kimike e e mandatëve të grave, si piknisje procesit të denoncimit penetrimit të krimit në parlament, kërkesa publike për ruajtjën e mandatëve të grave parlamentare dhe dekriminalizimi me gjdo kushti kuvendit, refuzimi bojkotis një praktik jo e mirë për vëndet që kërkojnë rrugën e Europianet, progresit dhe integrimit, Quarja për pare procesit për hapjen e dosjeve, edhe kur kundrështari dëshiron një proces gjysmak e diskriminues në mënyrë që t'ja përsh platformën dhe këndvështrimin tënë për një qështje etike për të djathëtan dhe antikomunizmi shqiptar, është anatemuar, goditur publikisht e më pas gëlltitur në eshtje. Por që shkurun votova, në përputhje me ndërgjegjen time njërëzore e politike për eqen e në një imuniteti, erdi radhazje dhe përjashtimi im nga fushata e tiranës, përjashtimi nga struktura parlamentare, me urdhe personal të kryetari të grupit përfundon Doda, ndërko për umbjen e doktor Halimit në garën elektorale të tiranës, të cilin ajo e cilëson si mik të saj, fajson partin demokratike. Unë nuk jam e kënajqur, nuk jam aspak e lumë jo për humbjen, po për thyrje e madhe që ndodhi në zgjedhjet e fundit vendore. Fatje desh që të mos jenë pjesë e kësaj humbje dhe bjerje, ku e qoj marzia e arbitraritetit, për nuk kam as një dyshim, se pra një ime do të mund të silte rezultat tjetër për mikun tim, doktor Halim Kosovën, i cili bashkë me shumë kandidatët tjerë mori pa drejtësi shfrytet e një punë e jo të mirë të bërë për dy vjetresh nga drejtuesit e lartë të partiz demokratike. Kjo është arsua pse kam heshtë të përgjatë kësaj kohë, e bindur se mësë fundi do të kish një reagim serios të vërtet normal e ri regulues për jetën politike dhe qasjen publike të pëdës, me sa pëduket, pritë ime ishte edhe kësa here krejt e pavand, për përfundon doda në postimin e saj.